Ndërsa kanë mbetur vetëm 2 muaj nga përfundimi i mandatit të presidentit Joe Biden, Shtetet e Bashkuara porisin mbështetjen financiare, ushtarake dhe diplomatike ndaj përpjekjeve të Kievit për të mbrojtur kundër agresionit rus. Në takimin e nivelit të lartë të G20-s në Rio de Janeiro, ku po takohet zoti Biden me udhëhesit e 20 ekonomive më të mëdha të botës, zyrtarët amerikan po bëjnë trysni për një gjuhë sa më të fortë të mundshme në mbështetje të Ukrainës, si tha zëri i Amerikës, këshilltari i sigurisë kombëtare, gjatë një komunikimi me mediat të hënën. Diplomatët perëndimor kanë ripërtërirë thirrjet për kritika më të forta ndaj Moskës pas sulmit ajror të fundjavës në Rusi më i madhi në territorin Ukrainës në muaj të fundit. Ata gjithashtu kanë paralajmëruar se Rusia po shton përpjekjet e luftës në fund të ketë një efekt destabilizues për te Europës. Në fillim të këtij muaji Shtetet e Bashkuara dhe Ukraina njoftuan se Korea e Veriut ka dërguar më shumë se 10.000 trupa për të ndihmuar Moskën të rimarrë territorin e marrë nën kontroll nga Ukraina në rajonin Kursk të Rusisë. Deklaratat përfundim tare të udhëheqësve janë ende duke u negociuar për një version paraprak që e ka parë zëri i Amerikës dhe versionet të tjera që qarkullojnë në media sociale sugjerojnë se ajo do të përfshi vetëm një formulim të përgjithshëm që nënvizon parimet e OKB-s dhe nevojën për të respektuar paqen në Ukrainë dhe Gaz. Zoti Finer e pranon se gjetja një konsensusi për konfliktet globale duket e pamundur duke pasur parasysh përbërjen e G20-s. Përveç vendeve të G7-s që janë përgjithsisht në një emërues të përbashkët, G20-a përfshin edhe Rusin, Kinën dhe vendet në zhvillim. Do të shohim se si do të shkojë, tha ai, që nga takimi i nivelit të lartë të G20-s në 2022-shin në Bali, mbajtur muaj pasi filloi agresioni i Moskës ndaj Ukrainës, ky grupim global është përballur me sfida për të gjetur një përgjigje ndaj konfliktit. Shtetet e Bashkuara ka rritur ndihmën ushtarake për Kievin e po ashtu Washingtoni po autorizon Ukrainën të përdorë raketa me rreze të gjatë, veprime të dërguara nga Amerika për të goditur në thellësi të Rusisë sipas njoftimeve të mediave që citojnë zyrtar që kanë folur në kushte anonimiteti. Zoti Finer nuk pranoi të konfirmojë një gjë të tillë, por tha se është në përputhje me qasjen e Shteteve të Bashkuara për të përshtatur përgjigjen e saj me zhvillimet në terren për të lejuar Ukrainasit të vazhdojnë të mbrojnë territorin dhe suverenitetin e tyre. Të hënën, zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov tha se nëse është i vërtet autorizimi për Kievin për të goditur brenda Rusisë me raketa amerikane me rreze të gjatë veprimi, do të shënojë një raund të ri tensionesh në nivelin e përfshirjes së Washingtonit në konfliktin e Ukrainës. Javën e kaluar në Bruksel, sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken u përpoq të siguronte aleatët europian se zoti Biden është i përkushtuar që të garantojë që çdo dollar që kemi në dispozicion për Ukrainën të dërgohet deri me 20 janar ku inaugurohet presidenti i zgjedhur Donald Trump. Zoti Trump ka qenë kritik ndaj qëndrimeve dhe përdorimit të parave të taksapaguesve amerikan për të ndihmuar Kievin. Pa dhënë detaje, ai shpesh ka thënë se mund të ja fund luftës me shpejtësi, edhe para se të marrë detyrën, një deklaratë që shumë në Europë druen se nënkupton që të detyrohet Ukraina të heqë dorë nga pjesa e territorit i cili është të pushtuar nga Rusia. Në fillim të këtij muaji, Zelenski tha se ai do që lufta të ketë një përfundim të drejtë dhe se një fund i shpejtë do të thotë humbje. Të shtunën, ai tha radios publike ukrainase se nën administratën e zotit Trump lufta do të përfundojë më shpejt. Kjo është qasja e tyre, premtimi për vendin e tyre, tha ai, dhe për ta është gjithashtu shumë e rëndësishme.